Përshëndetje Agron, përshëndetje i themi të gjithë shikuesve që po na ndjekin. Pra ndodhemi këtu tek holli i bibliotekës kombëtare Pjetër Bogdani, ku sot duke filluar nga ora 11 do bëhet hapja ekspozitës Lirinë e gjeta këtu, kushtuar 550 vjetorit të vdekjes së Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Në këtë ekspozitë janë prezentuar materiale të cilat nuk janë ekspozuar më parë dhe për detaje do flasim me Bukurije Halitin, është koordinatore e bibliotekës qendrore universitare dhe një herët kuratore e kësaj ekspozite. Përshëndetje Bukurije. Përshëndetje. Ju falenderoj për ardhjen. Po. Mund të na tregoni fillimisht çfarë keni prezantuar në këtë ekspozitë? Atëherë, në këtë ekspozitë ekspozohen librat e rrallë dhe vjetër për ndirë të 550 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, i cili një herit është shpallë dhe viti mbar kombëtar i Skënderbeut në Kosovë dhe Shqipëri. Janë ekspozuar librat më të vjetër të Skënderbeut në dy tematika, në histori dhe në kryesisht në letërsi. Po ashtu ka materiale tjera të doktoratave dhe magistraturat të cilat kanë punuar studiuesit tanë në Universitetin e Prishtinës, ka edhe në revista dhe gazeta, artikuj në revista dhe gazeta cilat po ashtu kanë përmbajtje. Bukurije, do i shojmë të gjitha me radhë, po të filloj me këtë. Këtu po i shojmë disa emra, po i shojmë Gjergj Kastrioti Skënderbeu, mirë po ka dhe diçka që ju i keni përmbledh me gjithë këtë poster të që i keni prezentu. Posteri prezenton emrin e Gjergj Kastrioti Skënderbeut në 25 gjuhë të botës. Atëherë gjatë kërkimit, gjatë hulumtimit që kemi ba për të ekspozuar këtë ekspozit, ne kemi hasur në emra të ndryshëm, në materialet të ndryshme, ku Gjergj Kastrioti Skënderbeu është shkruar në gjuhë të ndryshme. Dhe këtu kemi përmbledh, posteri kryesisht karakterizon të gjithë emrat e Skënderbeut në 25 gjuhë të botës. Po, e kemi këtu edhe librin më të vjetër, të shkojmë të shohim. Po? Biblioteka Kombëtare e Kosovës ka fatin ta ketë librin ndër librat më të vjetër për historinë e Skënderbeut. Është libri i vitit 1533, i botuar në Augsburg. Autor është Marim Barleti, Historia e Skënderbeut. Është një ndër librat që më të rrallë në bibliotekën kombëtare. Do të thotë është gati libri më i vjetër që biblioteka kombëtare ka fatin ta ketë. Po, dhe përveç këtij libri kemi edhe një libër tjetër, po ashtu të vjetër. Po ashtu i Marim, libri tjetër, po ashtu i Marim Barletit, është i botuar në Zagreb. Po. Në vitin 1743, është Historia e Skënderbeut, po ashtu. Dhe e Marim Barletit. Po kemi po ashtu edhe libra tjera që janë të botuara në gjuhë të ndryshme dhe ju i keni i posedon të tëtë biblioteka kombëtare. Biblioteka kombëtare, po. Janë pasuri e bibliotekës kombëtare. Kemi libra tjerë, përveç këtyre dy libra më të rallë që janë, kemi libra tjerë në gjuhë të huaja, në gjuhën rumune, franceze, italiane dhe në gjuhë tjera. Këto libra këto janë dë vitit 1850, prej vitit 1827 dherin vitin 1951, të botuara në vendet të ndryshme dhe në gjuhë të ndryshme, cilë të flasin për Skënderbeun dhe të bëmatit. Po dhe historinë e Skënderbeut, po. Gjithashtu kemi disa prejtyre. Këtu kemi disa prejtyre, janë gjuhën latine, po ashtu libra të vjetër, cilat prezentojnë veprën dhe jetën e Skënderbeut. Bukurije, kjo do të thotë që në shumë gjuhë është shkruar për Gjergj Kastriotin dhe historinë e tij. Ka shumë materiale që gjatë janë shkruar në gjuhë të ndryshme. Ka njerëz që ka popuj të cilët janë munduar me përvetësu Skënderbeut, mirë po historia mbetet histori dhe kjo është fakti se Skënderbeu ka qenë një shqiptar, mbetet fakti në librat që edhe i ekspozojmë sot. Po, materiale tjera që vlen të përmendën, vlen të shihën për gjithë ata që dëshirojnë ndoshta të shohin këtë ekspozitë. Kisha dashur të flas pak edhe për Skënderbeun në letërsi. Kemi materiale të cilat janë ekspozuar prej historia Skënderbeut e Naim Frashrit. Pastaj e gjevat kortësha që
është një autor I vjetër, po ashtu edhe janë librat e vjetër të vitet 1920, 1900 deri në vitet 1950. Historinë e Skënderbeut e Marin Barletit, gjithashtu e kemi në botime të ndryshme se e vlen të përmendet ka qenë një bashkohanik I Skënderbeut. Dhe ekspozitën e karakterizojnë edhe botimet e letërsisë në kohën e tashme apo në po që kanë shkruar shumë prej shekullit e fundit. O tan dhe të huaj po ashtu po, edhe po, po. Edhe gjatë të shekullit të fundit. Le të ceket se përveç librave studimor dhe letërsisë, ky këndi këtu tregon edhe historinë e Skënderbeut në të përshtatur për fëmijë, do të thotë prej kohësh është mundu me përshtat edhe historinë e Skënderbeut dhe veprën e tij në një tematik e cila e kupton fëmijë. Për shembull kemi shkrimtarë të ndryshëm, na Infrashrin, na Umbrifti, po, Ali Hashurma, kujtim Stana, cilat një kohë ndoshta ka qenë edhe lektur shkollore, ka qenë Sulejman Pitar, ka Trimi I Mirë me Shok Shumë, edhe ajo ka qenë lektur shkollore, ndërsa këto janë të ilustrime të bëra vetëm për fëmijët që ta kuptojnë sa më lehtë historinë e tij. Po. Vlen pjesa tjetër. Vlen të ceket edhe gjatë viteve, po ashtu karakterizon edhe 1968 ku është mbajt 500 vjetori I vdekjes së Skënderbeut, po ashtu ka qenë një vit jubilar. Jemi fokusu edhe në atë periudhë se si është organizuar dhe çfar karakteri ka pas manifestimi I atëhershëm. Kemi grumbulluar një materiale të ndryshme të kumtisave, të cilat janë mbajtë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Është mbajtë simpoziumi për Skënderbeut, po ashtu është mbajtë edhe në Shqipëri, në Tiranë është mbajtë konferenca për Skënderbeut në vitin 1968, po ashtu e këtu janë të ekspozuara këtu disa nga artikujt e tyre. Kemi edhe këtu këtë materialin tjetër të këtu kemi ekspozuar po. Doktoraturat apo njihet Mirjaka I cili ka bërë hulumtime dhe ka studiuar shumë veprimtarinë e Skënderbeut dhe kemi doktoratën originalin e doktoratës të Ymer Jakës Skënderbeu në letërsi në frënge, që më pastaj është botu edhe liber është, mirë po është karakteristike dhe teza e doktoratës ti, e cila është në tri vëllime dhe ka është një material një atë voluminaz. Bukurije krejt në fund, e kemi këtu një material të veçantë, që e keni vequar për pjesës tjetër. Po, gjatë kërkimeve tona që ka qenë një mundim të kërkosh me vite tona dykon një periud gati 70 vitet, 80 vitet kërkimit materialeve për gjetur diçka më të veçantë për ta ekspozuar, kemi gjetur një poem e shkruar në gjatë kohës nga një bashkohanik I Skënderbeut, është Girolamo Bologni nga Triesta e Italisë, gjatë që ka jetu gjatë vitet 1454-1517 dhe ka shkruar poezinë në gjithë ato që I prezentuat ishin të rëndësishme, me siguri që do ketë shumë të interesuar për t'i parë gjitha këto materialet që I keni prezentuar sot. Pra, të nderuar shikues, falënderit Bukurije për këtë bisedë. Ju falënderoj edhe unë për ardhjen tuaj. Të shpresoj se do t'jeni prapë në, do t'jeni edhe gjatë ditës në ekspozitë. Të nderuar shikues, pra kasaj përket kësaj bisede këtu nga holli I Bibliotekës Kombëtare Pjetër Bogdani, ku sot duke filluar nga ora 11 do ekspozohet kjo ekspozitë me materiale të veçanta. Linja për ju në studio.